Starton sot në mbrëmjen e orën 20 në kanalin Tring Shqip, komedia e parë nga adoleshentët për adoleshentët fresk fare. Seriali do të shfaqet çdo të martë gjatë 3 muajve të ardhshëm, ekskluzivisht në platformën Tring. Komedia televizive fresk fare mund të thuhet se ka çmendur të rinjtë e kryeqytetit, pas suksesit që pati fillimisht në teatr, trupa e Leonard Bombajt. Komedia e parë televizive nga adoleshentët për adoleshentë, prodhimi platformës Tring sjell botën e të rinjve të sotëm me internet, komunikim virtual, ëndrat dhe aventurat e tyre, nga tresat e Facebook dhe dashuritë e para. Të gjitha vijnë improvisuara në këtë serial, që vërtet u ka munguar adoleshentëve shqiptar. Sipas Leonard Bombajt, ky prodhim është risi e cila padyshim do të qëllojë në shenjë dhe do të mirëpritet nga publiku. Do të kemi një sezon të jashtëzakonshëm për një arsye shumë të madhe, sepse ky nuk është një produkt që u bën nga një person i vetëm, por është një produkt i cili po vjen nga një grup shumë i madh. Madje po fillojmë që nga skenari, që ka një bord skenari ku ka disa skenaristë dhe një grup shumë i madh, duke filluar që nga punonjësit e Tringut dhe një staf i madh që neve kemi vite që punojmë për këtë gjë. Do të doja t'i thoja të gjithë teleshikuesit që ky serial do të ketë brenda një gjë shumë interesante, një hapësirë të munguar të ekranit shqiptar. Do të ketë portrete të reja, do ketë realitete të pajetuara ose realitete të imagjinuara të adoleshentëve shqiptar, të cilët këtë herë ata i serviren gjithë familjes si projekt. Freskfare është më tepër se sa një komedi televizive për adoleshentët, e cila për 3 muaj do të shfaqet çdo të martë në mbrëmje në kanalin Tring Shqip të platformës Tring. The Moms do të jetë një tjetër projekt i integruar i Freskfare, i cili do të nxjisë adoleshentët shqiptar që kanë ndër muzikën për të parë të realizuar këngën dhe videoklipin e tyre, të cilat do të shfaqen pas mbylljes së serive të Freskfare. Freskfare është projekti lokomotiv i cili tërheq një vagon siç është The Moms, pra Marathon of Albanian Musicals. Është hera e parë që neve po japim mundësinë një hapësirë televizive të gjithë atyre juniorëve dhe të rinjve, të cilët këngën e tyre le ta shikojnë si një video. Është tepër e rëndësishme përveç këtij sketch komedi që bëhet për adoleshentët, është dhe një hapësirë që ne e kushtojmë të gjithë atyreve që e ndjenjë se janë të talentuar dhe duan të jenë në ekran. Çdo adoleshent dhe çdo i ri vjen dhe performon këngën e vetë dhe unë i bëj thirrje që ende ne jemi duke kërkuar yje të vërtet për të ardhur këtu në The Moms, përveç sketch komedis, dhe mjafton të kesh një këngë të bukur, një fabul interesante. Aktorët e rinj tregojnë mbi rolet e tyre në këtë komedi të adoleshentëve për adoleshentët, të mbushur me situata nga më të ndryshmet dhe humor, që do ta bëj publikun jo vetëm të qesh, por edhe të hyjë në botën e të rinjve të sotëm me problemet e tyre dhe dilemat që ata kanë. Serialu kam dy role, një në klasë dhe një në dhomë. Në dhomë kam një rol me emrin Niki, pra vajza që unë luajesh ka emrin Niki. Është një vajzë naive, mendje lehtë, por shumë e suksesshme me çunat. Ndërsa përsa i përket rolit të dytë në klasë, emri im është Suzi. Jam vajza popular girl. Ky është një serial që i përmbledh të gjithë adoleshentët, gjitha veprimet, gjitha situatat komike, gjitha gjendjet që mund të ketë një adoleshent. Ne kemi pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me Tringun. Realisht ne jemi mësuar me projekte, po si ky nuk ishte ndodhur ndonjëherë. Domethënë, u desh të xhironim për një muaj rreth 12 seri dhe kemi punuar shumë fort. Kam dy role, njëri, domethënë, të dy janë shumë të kundërt nga personazhi im, domethënë nga Ori Njet. Një vajzë është grifsh, egër e keqe, kurse tjetra është një vajzë totalisht ndryshe nga kjo, është më seksi, më sensuale, më këtu kam dhënë puthjen time të parë. Më fal mami, më fal babi. Protagonistë freskfare çdo të martë në kanalin Tring Shqip të platformës Tring janë Boland Perkola, Andi Zeria, Orena Bici, Matil Cengollari, Juliana Arbi, Fabiola Nuro, Engjina Sufi, Donald Dalushi e të tjerë. Seriali pretendon të fitojë menjëherë zemrat e të rinjve shqiptar dhe siç shpreson producenti Leonard Bombajt, të vijojë gjatë me sezone të tjera në Tring pas suksesit të 12 serive të para.